Mirëmbrëmat gjithëve, miq të dashur, mirë se erdhët në pasdita në Top Channel. E ftuara e parë e ditës së sotme është një këngëtare shumë e dashur për publikun shqiptar. Ajo ishte vetëm 14 vjeç kur erdhi nga Prishtina në Tiranë për të marrë pjesë në festivalin Radio Televizion me një këngë me titull Vajtim Dashurie. Ishte viti 1994. Ndjekim një insert prezantues, të shohim për kë bëhet fjalë dhe kthehemi në studio për bisedën me të. E Dona Lalloshi është sonte me mua në pasditën Top Channel. Faleminderit që erdhe, që je këtu. Faleminderit për ftesën. Sinqerisht ndjej kënaqësi të veçantë që jam sot në emisionin e juaj. I përshëndes të gjithë shikuesit që të duan shumë dhe kjo është që më duan që po na ndjekin këto momente. Faleminderit shumë për përkrahjen, mbështetjen. Mund të shoh që më allëngjeve pak duke par veten. Është e pamundur mos me pa veten në festivalin e këngës në Radio Televizion edhe mos më shkullat. Kanë qenë momente të vështira, kanë qenë kohë të vështira. Dhe çdo gjë që e arrin me vështirësi ja din vlerën më shumë, pra atë dhe emocionona. Se rruga drejt suksesit për mua nuk ka qenë as pak e lehtë, pra atë dhe emocionona. Përse nuk ka qenë lehtë? Nuk ka qenë lehtë se Kosova ka qenë vitet më të vështira. Më thonë, ne e din gjithë në qëfar situate kemi jetu në Kosovarët dhe vetu me përmend Shqiprinë, ka qenë shumë e vështirë, lemo me shkel tokën e Shqipërisë, me ardhën festival, me kalu bunën, kemi fjetë 2-3 natë, saksisht nuk më kujtohet se kam qenë shumë e vogël, në disa fshatra, bushat, nëse nuk a bëj. Në bushat të Shkodrës? Të Shkodrës, po. Dhe mandej, vetëm e vetëm për me marë pjesë në festival. Dhe me ardhën festivalin, festivalit këtu në Tiranë, me bo Shqiponjen, me u shpërbly, edhe me u këthy në Kosovë, me jetu në mesin e sërbëve, ka qenë shumë e fështirë. Ka pas pasoja pjesë marja jote në festivalin atë ko? Ka pas nga rrethi aty, ku kemi jetu, se unë jam lindë dhe jam rritë në zemër të Prishtinës, dhe pjesë të matë mira dhjetë që kanë jetu edhe njerës të funksionarë që kanë qenë në pushtet në atë ko. Në atë ko, dhe sigurisht që ka pas pasoja. Ato i denë bëshë babi jam. Po sepse ti në atë ko ishe e vogël, ishe vetëm 14 vjetë. Shumë gjana tash kër mi të regon, babi unë e ngellë në kështu dhe befasonë, a thëmë si ke mujtë mi rezistu kozë, mi përbalu gjitha ato, do shta unë nuk kam qenë fare në djeni. A i ka marë gjitha për sipër. Do shta nuk ka dashur që të... Absolutisht, nuk ka dashur se unë e kam qenë e vogël edhe... Ndo shta për atë kohë dhe nuk i kisha kuptu, thjeshtë, ndo shta isha frigua dhe s'kisha qenë e sigur për matutje. Ti e kënduar shumë ere, që në moshën 6 vjeqare. Kush të zbuloj, kush e kuptoj që ti kishe talent në këngë? Unë gjithmonë e ceki babi, mami, babi, po prind janë ata cilët e shohen... Janë të partë. Partë janë cilët e shohen atë fillimin, talentin, ose për çka është në tarë në të të përcaktot fëmija i vetë në qëfar drejtimi. Mami thëtë që kur kam fillu me folë, kam pas dëshirë me këndu, kështu në shpe, edhe mandej babim ka marë, edhe kemi shku në Radio Prishtinë, tasoj kohë, jemi taku me Pranvira Badivukun, ajo më ka ndihmu shumë në atë kohë, në vitin 1986, ku ka qenë edhe pismarja ime për hertë parë në akordet e Kosovës. Mandej, pas një pauze, disa vjeqare, sepse nuk ishte edhe mosh atëhere, edhe nuk ka pas aktivitete, në Kosovë kanë qenë të mangë ta pjesëmarit, akordet e Kosovës edhe... Edhe përshka këtë kushteve? Po, si që kanë qenë atë kohë, mandej, andra e se cilët Kosovar ka qenë festivali... Në Radio Televizion. Dhe në një farë mënyrë ti ka qenë besnike, sepse ke marë pjesë në disa festivale radhazi, dhe me këngë që unë në të tani që po i dëgjoni më bashkë, më erdhën në kujtesë, janë këngë të njohura, që në kanë pëlqyrë. Po, asë gja nuk është bëmi gjdo kështë. Gjdo gja ka rjetë kështu natyrshëm, gjdo gja që është punu, gjdo prezentimi imi është bëmi dëshirë, ju për një qëllim caktum, dështë edhe këtu është edhe qëllësi suksesit. Unë e kam cekë edhe një ditë një intervjis, gjanat e bukra nuk vinë brenda natës. Sigurisht. Është dashtë, disa mujë ma herët, me dorëzu kangën,
ajo është analizu kështu pikë për pikë, dhe tjetra, para se ne dalim festival, pa tjetër është dash me prezentu në provat generale se si do dukesh në festival. Qka kime veshtë dhe aje për prezentim në atë festival dhe i. Dhe besin kujtimet mira ato nuk harrojnë asë një... Si ndjerë në mes të kolegve, këngëtarve të tjerë që ishë nga Shqipëria, si të kanë pritur? Te për mirë, atëherë kanë marë pjesë emrat më të mëdhej. Po, është të vërtet. Këngëtarve shqiptarë dhe unë si fëmi isha rritë me këngët e tyne, i kisha ndër me i pa. Unë emocionona se i kom prietu shumë bukur ato momente, atë ko për mu ka një kuptim shumë të madhë. Një nga këngët më të dashura për publikun shqiptar është Simpatia. Vazhdon të dëgjohet, është përpunuar, është risjell me sa dion. Cila është historia kësaj këngë? Ka dalë 97-ën. Kjo këngë është punu rasisht. E njojmë emrin edhe e kujtojmë ato këngët e tina cilat i ka sjell për publikon, do të thotë i ka qenë në grup me Arbrin, Ritmi Rrugës, dhe ka qenë jashtëzakonisht i kërkum edhe i pëlqym nga publiku. E vërtet, edhe në Shqipëri ka qenë vërtet shumë i pëlqyer. Po si e shpjegon, pse është ka që pëlqyer Simpatia? Me thonë drejtën, asë ne nuk kemi qenë ide se kjo do të bëhet një hit edhe do të ndëgjohet sot dhe 20 vjetë. Edhe do të vazhdojnë të ndëgjohet, nuk kemi qenë asë ne ndjeni. Po gjanat e mira, ndoshta... Në gjonat e mira vinë atërë kur ti ndështë nuk i pretë, edhe për atë e kom luftu gjithmonë me pasë këngë të mira, që mësë mu harru, mu këndu brez pas brezi. Dhe me që jemi të kësë Simpatia, ne kemi një surprizë për ty. Ndjeki. Përshëndetje Edona. Shpresoj se e mirë edhe pse... Ka kalu kohë që nuk jemi taku, të kam përcjell për mes medjave dhe më vjen mirë për gjitha sukseset cilat e ka rritë, të gjithashtu normalisht që të urojë suksese shumë edhe në fazën e ardhshme, edhe në projektet e tjera që je duke i përgatit. Besoj që Glori ta ka bën një emision të mirë dhe besoj që kjo emision do të cilë knatësi edhe ty. Normalisht që edhe pse kanë kalu 20 vite prej kur unë të kemi bërë këngën Simpatia, edhe për karrierën tënde edhe për timen është një këngë pa të kalueshme në kuptimin e asaj që është pjesë e identitetit tonë. Më vjen mirë që kemi pas këtë eksperiencë, që kemi kriju diçka që edhe pas 2 dekadash ende ka mbetë, jo vetëm në mbamendje, po edhe dëgjohet e pëlqehet nga gjeneratat e tjera, po ashtu bëhet edhe remake, si që e kemi po këtë remake-in e fundit. Gjithsesi, ma merë mendjas që nëse vje radha në emision të tregoshti më shumë për historin e kësaj këngë, unë e kam përmendë në rast të tjera që ndoshta më meritori është babajut Rahmanit, cilin në respektoj shumë, dhe insistimi ti, ndoshta e besimi ti, që kjo këngë du të ketë sukses në këtë kombinim mes me e dhe te. Por pavarë që shësaj, unë sot me kërkesën e producentëve të emisionit po të dërgoj këtë video për shëndetje, për të turu gjithat mirat, për të turu shumë suksese dhe gjithësësi për të shpesu që do të takohemi bashkërisht edhe të kujtojmë disa kohë që kanë qenë shumë të vështira se sot tash për muzikën, por që e kanë pasë në një formë edhe atë një cine vetë. Të përshëndes, të rëjtë gjithat mirat. Me Emli Krasniqi e ka bërë sakrifisën duke i dhënë makinës, apo ishte pasagjerë? E ka bërë të video mesaj për të eruar në miqësim? Falemderit, me Emli shumë. Falemderit për prononcimin tënë. Jam shumë mirë një ose. Knatësia, sinqeresht, ka qenë edhe imja, me pas një bashkëmunim e një djallë, ka qëtë mirë. Me Emli është ka një autoritet jashtë zakonë shumë në vendin tonë edhe gjithkonë në Shqiptari. Unë kom pas, une sot edhe asaj dite,
gëzona për përzgjedhjen që ka bë babi jem, se ai asnjëherë nuk ka gabuar për përzgjedhjet e tij, kështu që edhe babin edhe memlin i falenderoj jashtëzakonisht, cilt babin e falenderoj që ka zgjedhë memlin me qenë në këngë me mua, ndërsa unë e falenderoj përzemërsisht memlin i cili ka pranu me qenë në bashkëpunim, bashkë me risjell këtë këngë edhe me qenë, si që tha dhe memli, mu identifiku në dytë, si kur të përmendet simpatia është e pa mundur mësë mu kujtu e dona dhe memli. Sigurisht, ju vjen me njërë që, memli, që ka thu me boni nani duet prapë? A, unë sa po do pyesja për duetet në fakt. Memli, memli tash është fokusu komplet në politikë, publiku dënë. Ma vjen keqë që nuk këndon në fakt. Ska problem, nuk besoj se i prish punë. Do t'ishte një bëfasi. Shumë e mirë. Ke një duet që ke ëndëruar dhe që nuk e ke bërë akoma. Të dojtë kishe duet me... Ato bashkëpunimet janë gjithmonë të mirë se ardhuna, po jo, nuk kam diçka noj, diçka që kam ëndru, edhe nuk më ka realizu. Dhe më thënë nuk është se ke pasur diçka në mëndje. Po nga këngëtarë shqiptarë, ke pasur një idol, një model... Kush ka qenë i preferuar jot? Apo të gjithë? Shumë kanë qenë. Shumë këngëtar i kam dëgjuar, vazhdoj të ndëgjoj sot asaj dite. Janë shumë emra, sepse ne kemi këngëtar shumë të mirë. Kështu që mi përmend një nga një, kam frikë se më spongeli dikën të temë përmend, edhe më vjen keq. Mirë e bën. Atëherë të shkojmë publicitet dhe të shohim në pjesën e dytë, të tazim për tjera gjëra. Mirë.